Qëndër ëmbra apo atë? Në qëndër. Apo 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 ti jam. Apo një çikana, çfarë? Një takim me përfaqësuesit e vendeve të bashkimit evropian, nëse mund na shpjegoni pak çështjet që janë trajtuar në këtë bisedë. Në vend që të ecej në drejtim të plotësimit të 15 kushteve për hapjen e negociatave, që janë dhe hapat për dal nga kriza në vend, Shqipëria po bën hapa mbrapa. Për shkak të Tiranës, kriza po thellohet. Veprimet e javës së fundit dhe veprimet e javëve të fundit po e thellojnë edhe më shumë krizën politike. Po e largojnë edhe më shumë Shqipërinë nga Europa. Opozita mbetet e përkushtuar për ecjen e Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian dhe në plotësimin e 15 kushteve, sepse kjo është mënyra vetme për të shërbyer njerëzve. Ndaj sot kam kërkuar nga ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ndihmën e vendeve anëtare që Shqipëria të mund të plotësojë kushtet për integrimin, që Shqipëria të mund të hap negociatat, që Shqipëria të mund të ketë mbështetjen e nevojshme politike dhe financiare që e ka sot nevojë më shumë se kurrë për të përballuar situatën krejtësisht në krizë, në krizë politike, në krizë sociale, në krizë ekonomike dhe e ka edhe më të nevojshme për shkak të pasojave shkatërruese të Covidit. Çështja e dytë ka qenë çështja e ekonomisë, ku Shqipëria për shkak të vendimeve të Edi Ramës për të çuar paratë edhe në kohë pandemie te një grusht oligarkësh me afera korruptive dhe jo tek njerëzit në nevojë. Si rezultati kësaj, shumica dërmuese shqiptarëve gjenden në kushte pamundësie ekstreme. 50% e popullsisë para pandemisë ishte në kushte varfërie. Tani kjo përqindje ka shkuar pothuajse 7-10 familje shqiptare, të cilët e shohin veten e tyre në zgrip, në humner ekonomike. Me fundin e majit nuk do të ketë as edhe një mbështetje simbolike për ata që arritën të merrnin një mbështetje simbolike. Në tërsi, pra situata e familjeve e njerëzve shumë e vështirë, që nga nevojat bazë ushqimore tek biznesi i cili vazhdon të falimentojë, të mbyllet, biznesi i vogël, biznesi i mesëm, por tashmë edhe bizneset e mëdha, bizneset prodhuese po vijnë në vështirësi të mëdha, vështirësi likuiditeti, pamundësi për të paguar punonjësit. Nga ana tjetër, me ardhjen e sezonit verës, fermerët ndodhen ndoshta në vitin e tyre më të vështirë në një dekadë dhe e dim gjithë që edhe sektori i bujqësisë dhe i blegtorisë ka pasur një dekadë vështirë. Ky vit është edhe më i vështirë. Në këtë kuadër, duke i falendëruar për atë ndihmë që i kanë rezervuar Shqipërisë në kuadër të solidaritetit për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, kam kërkuar që pranë qeverive të tyre të bëjnë apel që të shikojnë mundësinë e rritjes mbështetjes ekonomike për vendin. Këto pra kanë qenë dy shqetësimet kryesore që kam ndarë me ta. E para, faktin që ky kryeministër dhe kjo qeveri jo vetëm nuk po e ndihmojnë, por po e pengojnë integrimin, ku i kam siguruar që Partia Demokratike, unë personalisht dhe gjithë opozita, gjithë koalicioni opozitar do të bëjnë gjithçka për të ecur përpara me procesin e integrimit, se është një proces jetik për vendin, dhe së dyti katastrofa ekonomike me cilën ndodhet vendi dhe domosdoshmërinë që së bashku me Bashkimin Evropian të farkëtojmë një plan jo vetëm për dalje nga kjo situatë, por një plan afat mesëm apo mund të themi edhe afat gjatë masash për të mbështetur njerëzit, për të mbështetur familjet shqiptare në veçantë sa i përket situatës shumë të vështirë ekonomike, krizës thellë ekonomike, gjendjes tyre, të familjeve tyre dhe punësimit që po kthehet në një plagë edhe më të madhe se ç'ishte para pandemisë. Në emër të integrimit ju kërkuan ndërkombëtarët Bashkimi Evropian që të riktheheni tërësisht për reformën e sektorit të bashkisë. Zgjedhjet e lira të ndeshme janë një nga pikat e angazhimit tonë edhe në raport me artistët. Po të shikoni edhe kontratën që kemi firmosur me Aliancën për mbrojtjen e teatrit, ku pa diskutim ndër pikat kryesore është rindërtimi i teatrit dhe çuarja para drejtësisë atyre që bën këtë krim barbar. Një pikë tjetër është edhe garantimi zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pra ne do të bëjmë gjithçka që kemi në dorë për të garantuar një proces zgjedhor ku shqiptarët mund të shprehin vullnetin e tyre dhe një orë më parë të drejtohen kutive të votimit për të dhënë fund kësaj krize politike dhe krizës ekonomike që ka shkaktuar një qeveri e falimentuar, e dështuar dhe një kryeministër i babzitur, një kryeministër i cili edhe në kohën e pandemisë e ka mendën të vjedh, të batërdis dhe të sillet si një kriminal ordinar. Do të rikthehen. Kjo nuk varet nga ne.
Ne nuk mund të jemi fasadë këtij procesi. Zoti, zoti Damian Gjiknori në përfundim të mbledhjes ku u prit për pak kohë opozita dhe më pas u mbyll takimi, tha që deri do kërkoj deri në fund ishte në komunikim vazhdueshëm me opozitën jashtë parlamentare për të rikthyer pra në një farë mënyrë shpirë vullnetin që ju keni përsëri zoti Bashkë. Vullneti nuk mund të shprehet me fjalë, vullneti shprehet me vepra. Dhe veprat e javës kaluar tregojnë se kjo qeveri nuk ka asnjë vullnet për reformën zgjedhore. Kurrë më shumë se sot topi nuk ka qenë deri në Partisë Socialiste. Ajo është përgjegjëse për refuzimin e propozimeve tona deri tani, ajo është përgjegjëse për krijimin e një klime penguese për reformën zgjedhore. Ne nga ana jonë do të bëjmë gjithçka që t'i japim shqiptarëve një orë më parë, njësoj ashtu siç edhe e kemi premtuar, kushtet më të mira për zgjedhje dhe rastin më të parë për t'u drejtuar kutive të votimit. Zoti Basha, ka një kërkesë ditën e ndjeshme nga presidenti i Republikës për hetim ndërkombëtar për çështjen e teatrit. Ka qenë ky element pjesë e diskutimit sot, kishte ndonjë qendrim nga ambasadorët për këtë? Hetimi dhe vënia para përgjegjësisë e atyre që bën këtë krim makabër, jo vetëm kundër teatrit, por kundër medias, kundër artistëve, kundër aktivistëve, kundër opozitës, kundër qytetarëve të pafajshëm, hetimi i tyre është një kusht i patjetërsueshëm dhe një zotim i imi i cili do të bëhet realitet vetëm atëherë kur vendi mos ketë një qeveri që kontrollon prokurorinë dhe kontrollon drejtësinë. Për hetimin ndërkombëtar që ka kërkuar presidenti absolutisht nuk kam ndonjë kundërshtim. Nuk e di se sa i mundur do të jetë në këto kushte. Do të kishte besueshmëri, do të sillte besueshmëri, por një gjë është e sigurt që me këtë qeveri ky krim as nuk mund të hetohet. Dhe fajtorët nuk mund të dënohen sepse fajtorët janë vetë qeveria, është vetë kryeministri. Zoti Basha, një çfarë? Po doja do të kthehej tek Këshilli Politik për reformën qytetore. E bëm të qartë që ne e kemi imperative zgjidhjen e krizës përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme, një orë më parë ta çlirojmë vendin nga kjo zgjedhje, e cila ka ardhur si rezultat i zgjedhjeve të vjedhura nga krimi, nga oligarkët dhe nga ky pushtet. Ne kemi treguar vullnetin tonë me propozimet tona. Nga ana tjetër nuk ka patur vullnet, ka patur vetëm një përdorim si fasad procesit, ndaj e kemi bërë qartë që opozita nuk mund të jetë fasad, ne kemi investuar kredon tonë morale dhe politike, dhe përgjegjësia për mbarvajtjen e reformës zgjedhore dhe për çuarjen e saj deri në fund, në veçanti si pas afateve që u shpallën para një jave, është tërësisht e Partisë Socialiste. Fasad nuk mund të jemi. Zoti Basha, edhe një pyetje të fundit, nëse mundeni, nesër ka një tjetër protestë nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit. Do të jetë jo vetëm strukturat e Partisë Demokratike mbështeset, po juve do të jeni më në protesta? Opozita do të jetë në krah të çdo proteste. Natyrisht do të jemi në krah të protestës nesër. Faleminderit. Patjetër. Dje janë bërë thirrje gjatë protestës për të mos patur politizim. Si lexoni ju këto thirrje të artistëve? Shikoj. Thirrjet në protestë dhe kanë qenë shumë qarta. Kanë qenë thirrje për ndëshkimin e krimit, kanë qenë thirrje për largimin e Erjon Veliajt, kanë qenë thirrje për largimin e Edi Ramës. Këto thirrje nuk kanë ardhur nga opozita, ndonë se janë objektivat qarta të opozitës. Kështu që unë përshëndes konsensusin e gjërë që po krijohet, që shkon për te radhe politike, pastaj i quani thirrje politike apo nuk i quani thirrje politike, është çështje definicioni. E rëndësishme është që qytetarët po e kuptojnë që shpëtimi vjen vetëm duke larguar këtë keqbërës, që ky është e keqja e Shqipërisë. Ky shkatroi teatrin, ky po shkatron Shqipërinë. Siç shkatroi teatrin, ka shkatruar ekonominë. Siç shkatroi teatrin, ka shkatruar shëndetësinë, po shkatron vendet e punës. Ka shkaktuar mjerim ekonomik kudo. Mjerimi ekonomik po thellohet. Shqiptarët pra e kanë kuptuar dhe janë të qartë më shumë se kurrë se largimi i kësaj të keqe, largimi i Edi Ramës është shpëtimi i shqiptarëve, është shpëtimi i Shqipërisë dhe për mua pak rëndësi ka nëse kjo vjen nga goja e një artisti, nga goja e një profesori apo nga goja e një opozitari. Faleminderit. Faleminderit ju.